إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبع هداهم إلى يوم الدين ثم أما بعد أيها المسلمون الحاضرون يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ Falënderimet janë për Allahun Gjelle Gjelalu, Zotin ton, falënderojmë për ti ndihmë, falje dhe mbështetje kërkojmë. Atë njëri të cilin e drejton Zoti, askush nuk mundet ta humbas, a njëri që humbet rrugën dhe vetën e ti, askush tjetër përveç Zotit nuk mundet ta drejtoj, dëshmojmë dhe vërtetojmë se nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejt përveç Allahu Gjelle Shenuhu një dhe i pashoqë, dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhammedi paqja dhe bekimet e Zotit qofshin gjithmonë me të, është robi Zotit dhe është i dërguari i tij i fundit, të nderuar besimtar dhe besimtare vëllezër dhe motra. Zoti ynë, Allahu Gjelle Shenuhu, thot në Kur'anin famëlart, duke ju drejtuar profetit të tij, njeriu më të mirë, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e në përmjet ti duke ju drejtuar çdo besimtarje, besimtareje, e ti adhuroje Zotin tënd, derisa të të vijë e vërteta bindëse, derisa të të vijë vdekja. Vëllezër dhe motra, në ditën më të vështirë që kaloi profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në betejën e Uhudit, teksa beteja ishte në kulmin e saj, në zhurmën e shpatave u përhap një lajm i rrem, i cili thoshte se u vra profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kur dëgjuan këtë lajm, një grup besimtarësh lëshuan shpatat e tyre, lan fushën e betejës dhe u drejtuan për në shtëpitë e tyre. Pasi mbaroi beteja, Zoti i Gjithësisë zbriti shumë ajete në lidhje me Uhudin, por në një prej këtyre ajeteve Zoti i tha këtyre besimtarëve dhe të gjithë atyre që mendojnë si punë e tyre, e dijeni se Muhammedi nuk është gjë tjetër vetë se një i dërguar i Zotit. Por para ti kanë kaluar shumë të dërguar, por nëse ai vdes ose vritet, a do t'i ktheni shpinën besimit tuaj? Le ta di çdo kush që i kthen shpinën besimit se ai nuk i bën as pak dëm Allahu Gjellëshanuhu, por Zoti do t'i vlerësoj, do t'i shpërblej falenderuesi. Ndërsa një dit tjetër kur lajmi nuk ishi rrem, kur në Medine dëgjuan që ndroi jetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe pas këtij lajmi syt lotuan, shpirtrat u trazuan, njerëzit nuk dinin se ç'do të bënin të nesërmen pasi kishte vdekur profeti i Zotit, njeriu më i mirë, ai që i mësoi njerëzit si ta njohin Zotin, si ta besojnë atë. Dikush nuk e besoi lajmin, dikush nuk dinte se ç'do të ndodhte të nesërmen. Në mes të atyre njerëzve u ngrit një burr që dha i e kishte zemrën shumë të ndjeshme. Syt gjithmonë i lotonin, kish aq shumë dashuri për profetin alayhis salam sa që dhe gjembin nuk donte që të hynte në këmbë profetit alayhis salam. Ai u ngrit, por në fakt e ngriti Zoti. E ngriti Zoti për të dhënë një mësim shumë të madh për ata muslimane, për të gjithë njerëzit, derisa të jetë kjo jetë. U ngrit dhe tha, o musliman, o shok të Muhammedit, o besimtar, ai njeri që deri më sot ka adhuruar Muhammedin, leta di se sot Muhammedi ka ndruar jetë, ka shkuar tek Zoti i Gjithësisë. Por ai njeri që deri më sot ka adhuruar Zotin e Muhammedit, ai leta di se Zoti Muhammedit është i gjallë dhe nuk des kurrë, ai është i pari pa fillim, është i fundit pa mbarim. Na duket, vëllezër dhe motra, që sot 10 ditë teksa ka kaluar muaj i madh i Ramazanit, fjalët e Ebubekrit, Zoti qoftë i kënaqur me të,
o shëtin në veshët tanë dhe i flasin zemrave tona. O njerëz, kush ka adhuruar Zotin vetëm në muajin e Ramazanit, le ta di që sot muaji i Ramazanit ka shkuar për të ardhur vitin tjetër dhe askush nuk e di nëse do ta mbrij këtë Ramazan në vitin tjetër. Por ai njeri që njohu Zotin në Ramazan, le ta di se Zoti është i pari pa fillim, është i fundit pa mbarim. Le ta njohë këtë Zot edhe në Ramazan, edhe pas Ramazanit, edhe para Ramazanit. Vlezër dhe motra, ti je besimtar, do të thotë ta njohësh Zotin, ta besosh atë pa u lidhur me vendin, pa u lidhur me kohën, pa u lidhur me gjendin. Se çdo vend, çdo kohë e çdo gjendje janë krijesat Allahu xhelleshanuhu dhe Zoti është mbi çdo vend, mbi çdo kohë, mbi çdo gjendje. Ti je besimtar, ta njohësh Zotin, do thotë ti ngjash Ibrahimit alayhiselam, i cili e njohu Zotin në të mirë, por e njohu edhe në vështirë. E njohu kur ishte në tokë, e njohu kur ishte edhe në mes të zjarrit. Do të thotë ti ngjash Shunusit alayhiselam, që e njohu Zotin në ditë mira, por edhe në ditë vështira. E njohu në tokë, e njohu edhe në thellësirat e detit. Do të thotë ti ngjash Jusufit alayhiselam, ai që njohu Zotin e tij teksa ishte në shtëpinë e babait të tij, teksa e hodhën vëllezrit e tij në pus, teksa u shit si skllav në treg me një çmim të palakmueshëm, teksa ishte shërbëtor në shtëpinë e sarajin e pronarit të tij, teksa hodh në burg me padrejtësi, teksa doli prej burgut me fytyrë të pastër, teksa u bë dhe i pari i Egjiptit, i njëjti Jusuf, i njëjti besimtar, edhe pse ndryshuan gjendjet, edhe pse ndryshuan kohërat. Të jesh besimtar, do të thotë të ngjash Ejubit alayhiselam. Ai e njohu Zotin e tij kur kishte shëndet, pasuri dhe shumë fëmijë, por e njohu të njëjtin Zot edhe se prishi zemrën e tij me Zotin, edhe kur Zoti ja mori shëndetin e tij, ja mori fëmijët e tij dhe ja mori pasuritë e tij. Ishte i njëjti Ejub, i njëjti besimtar, të njëjtin Zot, ai e kishte shumë për zemër. E ky Zot ja ktheu dhe një herë dhe shëndetin e tij dhe pasurinë e tij dhe fëmijët e tij. Do të thotë ti ngjash Sulejmanit alayhiselam, ai profet që kishte nën urdhrat e tij erën e shiun, gjindët dhe njerëzit, çdo gjë e kishte nën kontroll, por ishte ai Sulejman që kishte frikë nga vetja e tij, që qante dhe lutonte në sejdën e tij, lutë Zotit, o Zot mos e sprovoj robin tënd, se ky është pushtet që ti e jep dhe që e merr. Ti jesh besimtar, do të thotë ti ngjash Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të cilët ju falen të gjitha gjunahet, ai si andante duke adhuruar Zotin ditën dhe natën, aq shumë sa i enteshin këmbët, e i tha bashortja e tij, o i dërguar i Zotit, pse e mundon kaq shumë veten tënde, as ti ka falur Zotit ty të gjitha gjunahet? Po, tha, mi ka falur Zotit gjitha gjunahet. Atëherë pse lodhesh kaq shumë? A mos e falenderoj Zotin tim që mi ka falur të gjitha gjunahet? Kjo është shembulli që na kanë lënë gjallë ta njerëz të mdhenj, ta besimtar të mdhenj. Kush lidhet me Zotin e ka shumë të vështirë të ndahet prej tij. Kush afrohet për tek Zoti e ka shumë vështirë të largohet prej tij. Kush shijon ëmbëlsinë e besimit e ka shumë vështirë të harrojë këtë ëmbëlsi. Vëllezër dhe motra besimtar dhe besimtare, të jesh besimtar, të kesh besim do të thotë kesh besë, se besimi vjen nga besa, e të kesh besë do të thotë të jesh besnik, dhe besnikria në rast parë tregohet ndaj krijuesit, ndaj Zotit të gjithësisë, se ky Zot, e dini që është çfarë flet për besnikët, thotë ka prej besimtarve ashtu burrash, ashtu grash, të cilët ja kanë dhënë fjalën Zotit të tyre, kur se kanë shkelur fjalën e tyre. Dikush prej tyre vdiq shkoi për tek Allahu xhelleshanu, disa të tjerë jetojnë akoma dhe presin takimin me Zotin, por asnjëri prej tyre, ama asnjëri prej tyre se shkeli fjalën e tij, se shkeli premtimin që i dha Allahu xhelleshanu. Vëllezër dhe motra, ne në çdo ditë, në çdo natë, kudo që të jemi, faktikisht jemi në një udhtim, në një udhtim që ja dim fillimin, por si ja dim fundin. Fundin e udhëtimit tonë e din vetëm Zoti i gjithësisë. Në këtë udhëtim nuk ka garanci për asnjëri që mbritet prandaj ulu dhe pësho se e ke lodhur shumë veten tënde. Në këtë udhëtim nuk ka bast që dikujt t'i thonë ti e fitove bastin tënd. Në këtë udhëtim nuk ka njihe Zoti një muaj dhe ktheja shpinën atij 11 muaj. Në këtë udhëtim vëllezër dhe motra ka dy gjëra.
ka angazhim pun sebeb që duhet ta bëj robi për t'i treguar Allahu Gjellëshanu që ai është i sinqert, ai është besnik me Zotin e Gjithësisë, do të bëj maksimumin që ka si rob. Dhe e dyta që ka në këtë udhtim është rahmeti i Zotit, është mëshira e tij, është më e madhe se sa punët e robit. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha shokëve të tij, punoni, angazhoni, adhuroni Zotin, por tjeni të bindur se nuk do të hyni në xhenet vetëm me punët tuaja. I than ata u i dërguar i Zotit, mirë ne që s'hymë me punët tona, po dhe ti nuk do të hysh në xhenet me punët tuaja? Jo, për Zotin tha, as edhe unë nuk do të hy dot në xhenet me punët e mia, përveç se nëse më mbështjell Allahu me rahmetin e tij. Nëse më mbështjell Allahu me rahmetin e tij, atëherë dhe unë hy në xhenet. E dëgjonte Ummu Seleme profetin e saj dhe bashortin e saj të lutej në sejdën e tij, ja muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinik, o Zot, o rrotulluesi zemrave, fiksoje dhe forcoje zemrën time në fenë tënde. O i dërguar i Zotit, që shkjo dua që bën, a rrotullohen zemrat e njerëzve? Po, tha profeti alejhiselam, nuk ka zemër që të mos jetë në dorën e Zotit. Disa prej këtyre zemrave Zoti i forcon dhe i mban, disa të tjera i devijon Allahu Gjellëshanuhu. Prandaj dhe unë i lutem Zotit që zemrën time ta forcoj në fenë e ti. Ummu Seleme tha në vetën e saj, kur ky i lutet Zotit, që Zotit t'ja forcoj zemrën në fenë e ti, po unë pse mos i lutem Allahu Gjellëshanuhu, dhe nuk ja ndau kësaj duaje deri sa vdiq, o rrotullues i zemrave, forcoje zemrën e Ummu Selemes në fenë tënde. Dhe unë i lutem Zotit për vetën time dhe për të gjithë ju vëllezër dhe motra, që Zotit t'i forcoj zemrat tona në fenë e ti. Zoti t'i bëjt forta këmbët tona në rrugën e ti, e t'na mundsoj të adhurojmë Zotin deri ditën që takohemi me të. Allahumma amin, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi e gjmajin, thumma emma ba'd. Lezër dhe motra besimtarë dhe besimtare, ajo që duhet që njeriu të di mirë pas muajt Ramazan, është që u mbyllën dyert e xhenetit, u hapën dyert e xhehenemit. Shejtanët që ishin të lidhur, të gjithë janë lëshuar, sfida e dynjas vazhdon, por nëse kemi mësuar diçka prej këtij Ramazani, kemi mësuar që t'i afrohesh Zotit është një gjë shumë e mirë, e t'i largohesh Zotit është me vërtet diçka e frikshme. Kemi mësuar prej këtij Ramazani që ai njeri që troket në derën e Allahu Xhellashanuhu, Zoti ka për t'i hapur derën atij, se faktikisht s'ia ka mbyllë Zoti derën. Por kemi mësuar një gjë që është më e madhe se sa të gjitha dhurimet tona, më e madhe se sa nata e kadrit. Kemi mësuar se rahmeti i Zotit është shumë i madh. Prandaj këtij rahmeti, këtij Zoti i lutemi që të na fojë të qëndrueshëm më të fortë pas muajit Ramazan. Erdhi dikush dhe pyeti profetin alayhis salam një fetva jo teknike, por strategjike. I tha u i dërguar i Zotit, "Ma mëso një gjë, që të mos kem nevojë të mos pyes njëri tjetër përveç teje." Profeti alayhis salam i tha atij personi, "Thuaj, i kam besuar Zotit dhe qëndroj besnik kësaj fjale derisa ditën kur takohesh me Allahun Gjellëshanu." I mësoj atij që kush i thot Zotit, "O Zot, unë ty të kam besuar," ti rri besnik kësaj fjale deri ditën që takohet me Zotin, ai nuk ka nevojë të pyes më asnjëri tjetër për asnjë fetva tjetër. Duaja e parë që na mësoi Zotin Kur'anin famlar, duaja më e shpesh që bën secili prej nesh tek sa falet është ihdina siratal mustaqim, o Zot na udhëzon në rrugën e drejtë, dhe o Zot na bëj të qëndrueshëm të fortë në rrugën e drejtë. Kjo është ajo që është garancia përveç punëve tona. Prandaj Zotit i lutemi që teksa na udhëzoi në rrugën e tij, mos na devijoj asnjëherë prej kësaj rruge. Zotit t'i lutemi që t'jemi për atyre njerëzve që adhurojnë Zotin për çdo ditën nga pak, edhe jo nga ata që e njohin Zotin një ditë dhe harrojnë pjesën tjetër të vitit. Vlezër dhe motra, thonë që dynjaja është bahçja e xhenetit. Mundohuni ta mbjellni bahçen tuaj për çdo ditë, se keni për t'ia parë hajrin asaj që keni mbjellë edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. I lutemi të gjithë Zotit për shtëpitë e pallatet të xhennetit, por faktikisht shtëpitë dhe pallatet të xhennetit ndërtohen prej dynjaje. Mundohet ta ndërtosh shtëpinë tënde të xhennetit për çdo ditën nga pak, se kush fillon ndërtimin dhe vazhdon
do ta krye mendimin Allahu Gjellëshanhu. Ne uthtojmë për tek Zoti, shtroje kaldramin tënë dhe rrugën tënë dhe për çdo ditë nga pak, se puna më e mirë tek Zoti është ajo që vazhdon edhe si kur tjetë e pakët, trokit në, për çdo ditë në derën e Allahu Gjellëshanhu, jo vetëm një muaj, se Zoti do ata që trokasin shpesh, shikon se janë sinqertë, janë besnik, presin momentin kur të hapët dera e tyre. Prandaj të lutemi Zotit që çdo moment, çdo ditë, çdo natë të trokasim derën e Allahu Gjellëshanhu me shpresë që ajo derë do të hapet, se faktikisht ajo është e hapur, por Zoti shikon zemrat tona sa sinqertë jemi, sa besnik jemi. E lutem Allahu Gjellëshanhu të na tregojë rrugën e drejtë siç është ajo, të na jap forcë ta ndjekim atë rrugë. Na tregojë dhe rrugën e gabuar siç është ajo, të na jap forcë të largohemi asaj rruge. O Zot, na mundsot të të njohim ty për çdo ditë, për çdo natë. Në ndimot të jemi se ata që hedhen çdo ditë nga një hap në thimin drejt të e deri sa të takohen me ty. Në ndimot, Zot, të jemi si pike ujit e cila është e dobët, por nga që bie shpesh në një vend, ajo e le shenjen dhe gjurme në saj. Edhe mos jemi si puna rëkes e cila bie me fuqi, por nuk ndikon dot bi as një gurë. Në vojo, Zot, për atyre që të njohin ty, të adhorojnë ty deri ditën që takohen me ty. Në ndimot, Zot, me mëshirën tënde. Ne nuk i mbështetemi punëve tuaja, por i mbështetemi faljes, mëshirës dhe ndihmës tënde. Allahumma amin, amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allahu malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin fil awwalin wa salli 'ala Muhammadin fil akhirin wa salli 'ala Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma 'izz al-islam wa ansur al-muslimin. Allahumma izza al-islam wa ansur al-muslimin. Allahumma izza al-islam wa ansur al-muslimin. Allahumma amin, amin, amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu na pranoft të gjithëve inshallah. Wa aqimis salat.